prej kohësh tani më shëndetësia shqiptare ka hyrë në një proces transformimi të paimagjinuar kur më parë përmes një serie investimesh në gjithë vendin nga veriu në jug që përfshin të gjitha shërbimet për qytetarët shqiptar. Sot ndodhem në Lezh ku do të çojmë nga afër kantierin dhe punimet në kantierin për maternitetin e ri të Lezhës. Doktoresh, mirë se të gjej. Mirë se erdhët. Me shumë kënaqësi. Mirë se erdhët e materniteti jon i ri, i ëndruar prej 30 vitesh. Falenderojmë herë në radhë të parë qeverinë që na realizoi këtë dëshirë të madhe për gratë e Lezhës dhe jo vetëm, por dhe për gratë e rajonit, që do të thotë gratë e zonës Nën Shkodër, Puk, Rrëshen, Laç, Lezhë. Deri afër Fushkrujës. Tani jemi në fazën e punimeve, ndërtesa është 5 katëshe. Kati poshtëm është për mjetet mekanike, për kaldajën, për bibliotekën. Tani këtu jemi te kati parë, që është dhe holli i pritjes grave. Të gjithë në fakt ka filluar instalimi gjithë sistemi të aspirimit. Aspirimit, ventilimit e gjitha, po. Në këtë kat është pavioni i shtrimeve të grave. Si nga ana obstetrikale, ashtu dhe ginekologjike. Kapaciteti i maternitetit është 55 shtretë. Tu jemi në katin e dytë. Tu kemi rreth 24 shtretë të shtrimit obstetrik dhe ginekologji, si dhe ambiente që janë në funksion në shërbim të pacientëve, që do të thotë, janë infermieria, është dhoma e guzhinës, mikro të vogla. Momentalisht po vijohet ndërkohë me gjithë instalimin e rjetit elektrik dhe të ndriçimit të këtij spitalit. Deri nga marsi prilli ne mendohet të hymë brënda dhe punohet me intensitet dhe çdo gjë është bërë në vendin e duhur, në kohën e duhur. Grat do jenë shumë komode dhe gjatë qëndrimit dhe gjatë lindjes tyre. Në këtë maternitet, në për dhomat, kemi dy risi të reja, si që është sistemi oksigenimit dhe sistemi i lajmërimit. Çdo dho ka sinjalin e vetë çdo krevat, në përmjet sinjalit lajmërohet infermierja e turnit për çdo urgjencë që mund të ketë pacienti. Ndërkohë, po shoh doktoresh që brenda dhomës është edhe tualeti i posaçëm për të shtruarët këtu apo jo? Jo vetëm tualeti, por dhe secila dhomë ka dhe dushin e saj, që kjo na ka mungu prej vitesh. Në çdo dhomë, edhe në korridore kudo, ka sistem ngrohje, sepse do mendohet jo vetëm për grumë, por do mendohet edhe për bebat, se janë jetët e dy vetëve, dhe të nënës dhe të fëmijës. Tu jemi në katin e katërt, ku kemi dy salat operacionit, dy dhomat e salës lindjes, salën e bebave, të cilët janë për fëmijët e porsalindur. Dy salat e re operacionit, dy salat e re lindjeje, të pajisura me një teknologji të fjalës së fundit, doktoresh, do të thotë ndryshe dhe thjesht shtim kapacitetesh për gjitha rastet e lindjeve që vinë në spital nga i gjithë rajoni. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është shumë e rëndësishme sepse jemi dhe më komod dhe më të mbrojtur dhe më të fort duke i pasur gjithçka rreth e rrotull në gatishmëri numër 1. Këtu do të jetë salla e paralindjes. Këtu do bëhen para pregatitja për të shku gruja, ose në salën e lindjes, ose në salën e operacionit. Janë shumë moderne dhe këtu me të gjitha, me oksigenim, me sistem ajrimi, me sinjalizim, gjithçka më moderne, të cilat nuk na kanë ekzistuar në maternitetin e vjetër. Këtu është një nga salat e operacionit. Po shoh doktoresh në pjesën e sipërme të tavanit kanë ecur goxha punimet për instalimin e sistemit të ri të aspirimit, ventilimit, po edhe pjesa mbajtëse e gjithë aparaturave të teknologjisë fundit që janë të domosdoshme. Dhe pavarësisht nga pandemia,
nuk e ka ndalu punën asnjë ditë. Tu jemi tek holli i neonatologjisë ose i bebeve. Për bebet normale që lindin, por kemi dhe dhomën e terapisë intensive për fëmijët me probleme. Ku kemi inkubator, kemi sistemin oksigjenimit dhe aty. Doktoresh, ndërkohë edhe në këtë hapësirë të dedikuar për bebet e përsalindura, kemi me Sasho sistemin e instaluar të ventilimit. Po, jo vetëm këtu, por në çdo ambient që nëse kemi pasur tek materniteti i vjetër. Në mbarimin e maternitetit, do të jemi shumë të gëzuar, shumë mirë njohës për atë që i arritën më në fund lezhës mas 30 vitesh me bëj një maternitet bashkohor. Dhe më vjen shumë mirë që pas shumë dekadave, ju më në fund do të keni kushtet që meritoni për profesionalizmin që keni për të punuar në çdo ditë tuaj. Dhe ne ju falenderojmë shumë qeverisë, kryeministrit, ministres e cila na ka nejtë shumë pranë, me të thënë drejtën. Plus maternitetit, na ka nejtë shumë pranë duke na sjellë dhe pajisje tjera, si mamografine, si ekografi, reanimacionin modern,